vetëm pak ditë më parë, përgjatë disa gërmimeve në zonën e Karposhit në Shkup, në Maqedoninë e Veriut, janë zbuluar dy pllaka të vjetra, në njërën prej të cilave dallohet mbishkrimi Dardanus. Zbulimi vijon të qarkulloj kudo në rrjetet sociale dhe mediat shqiptare në Maqedoni, por shumë enigma mbeten pas ti. Çfarë përfaqësonte saktësisht kjo pllakë? Cili do tjetë fati i saj? Çfarë ruhet në të vërtet në vendin ku ajo u zbulua dhe ku një investitor privat po realizon punime? Shumë pikpyetje, por edhe pasiguria për fatin e këtij zbulimi kanë gjallur natyrshëm një reagim masiv nga ana e shqiptarëve të Maqedonisë. Dhe jo vetëm. Shpesher për gjatë historisë, zbulime të rëndësishme arkeologjike në këtë zona janë zhdukur, apo të dhënat janë deformuar. Qëllimi ka qenë gjithmonë të fshihet fakti se Shkupi ka qenë në formë të provuar jo vetëm dokumentare, por edhe arkeologjike, kryeqendër e fisit ilir të Dardanëve. Por uktojmë drejt Karposhit, vendit ku pak ditë më parë u zbulua pllaka e vjetër me mbishkrimin Dardanus. Pas meje ndodhet vendi ku realizua zbulimi. Në fakt, ai nuk u bë i njohur nga autoritetet, por nga një banor i zonës i cili, pasi bërë një fotografie, postoi atë në rrjetet sociale. Nga ky moment, duke qenë se fotografia qarkulloi masivisht, zbulimi me sa duket nuk mund të fshihej më. Dhe këtu erdhën autoritetet. Pikërisht nga ky vend do të nisë edhe kërkimi ynë. Lagja ku është bërë zbulimi, ndodhet jo larg qendrës së qytetit të Shkupit. Ktu, po kryhet një investim privat, ndaj zona është e rrethuar. Makineri të shumta dallohen në brëndësi, e bashkë me to, edhe arkeolog. Kërkojmë leje nëse mund të futemi për të filmuar vendin ku është zbuluar pllaka. Por gjërat me sa duket, nuk janë kaq të thjeshta. Jeste gazeta. Kush jeni ju? Këtu nuk lejohet filmoni sepse përbën vepër penale. Nuk mund të filmoni teksa ne po punojmë. Për gjëra të tilla ligji parashikon burg deri në 5 vite. Ky është vend arkeologjik dhe nuk lejohet të filmohet. Qendra konservative thotë mos filmohet në gërmime, por ato mund të bëhen pasi gjetje të dërgohen në muze ose pas 3 vjetëve nga publikimi. Tani nuk lejohet. Nëse keni për ato dy gurët që dole në media, i keni në muze, i dërguam aty. Këtu jemi investitor privat dhe po bëjmë ngërmime arkeologjike. Ka qenë dikur varez dhe duhet pa tjetër t'i eqim dhe t'i dërgojmë në muze. E vështirë të kuptohen arsyet e këti refuzimi, por zotëria që paraqitet si një prej investitorve, nuk i lejon filmimet. Kështu ka bërë ditët e shkuara, edhe me mediat e tjera, që në vazhdimësi janë përpjekur të pasqyrojnë këto gërmime arkeologjike. Mundemi të filmojmë vetëm nga larg, a thuaj se kemi të bëjmë me një objekt të rëndësisë veçantë. Në ndërkohë që kudo, vendet arkeologjike, zbulimet e rëndësishme, paraqiten në media si diçka shumë e rëndësishme, këtu ato mbulohen. Cila është arsyeja? Por rrugtojmë vetëm pak më tej, nga vendi ku po kryhen gërmimet. Jo pa qëllim. Pllaka me mbishkrimin Dardanus i përket një varri. E gjithë zona ku sot po kryhen gërmimet është nekropoli, apo thënë më thjesht, varreza e qytetit të hershëm të Shkupit, ku jemi drejtuar. Thank you.
dikur ngrihej Shkupi i Vjetër, një qendër natyrshëm fort e rëndësishme në botën e lashtë. Për ta kuptuar gjeografikisht, ndodhemi vetëm disa 10 metra nga vendi ku po kryhen punimet dhe ku janë zbuluar pllakat. Pra, është e njëjta zonë arkeologjike. Sipas të dhënave tona, pllakat janë zhvendosur këtu dhe ne do të përpiqemi të filmojmë. Po hyjmë në brëndësi të vendit arkeologjik. Askush nuk na pengon. Shkupi i sotë modern, një pjesë të historisë të tij si qytet, e ka këtu. Ndërtesa të ndryshme me karakter publik, bazilika, një teatr dhe elementë të tjerë janë lehtësisht të dallueshëm në të gjithë pshtrirjen e tij. Ato i përkasin periudhave të ndryshme, nga shekulli i parë dhe i dytë e mëtej. Por sipas arkeologëve dhe studiuesve, këto përfaqësojnë vetëm pjesën më minimale të këtij qyteti, i cili sipas tyre është gërmuar fare pak. Kjo do thotë se pjesën më të hershme të tij nuk e njohim. Zbulimet e para këtu janë bërë në mesin e viteve 20, por gërmimet më të organizuara janë kryer gjatë periudhës së Jugosllavisë. Megjithatë, ato kanë mbetur vetëm në faza sipërfaqësore, të cilat janë të vështira shkencërisht për të rindërtuar historinë plot të këtij vendi. Teksa po gjurmojmë në brëndësi të vendit arkeologjik, në hyrje të tij dallohen disa punëtorë të cilët po merren pikërisht me pllakat e zbuluara pak më tej. Jemi përpjekur gjatë gjithë kohës që të paraqitemi si turist, duke mos dhënë tek ata iden se objektivi kanë qenë pikërisht objektet e zbuluara pak ditë më parë. Sipas rregullit nuk lejohet të fotografoni, nuk mundet. Kjo është puna jonë. Ju nuk guxoni ta bëni diçka të tillë. Ju lutem, mos na pengoni. Nuk është i pranuar materiali. Duhet më parë të pranohet, pra të bëhen të gjitha dokumentat përkatëse dhe pastaj ta keni lejen ta fotografoni. Edhe ne vetë nuk guxojmë ta shfrytëzojmë materialin. Më jepni një dokument. Pran afrohet edhe një arkeolog Maqedonas, të cilin jo pa qëllime ngacmojmë disi më shumë edhe për historinë. Filmimi është i ndaluar. Udhëheqësi i gërmimeve ka të drejtë që për 3 vjet ti publikoj ose jo zbulimet arkeologjike. Mund të drejtoheni tek ai nëse doni. Udhëheqësi i gërmimeve atje është Zlavtsho Atanasovski. Ky është arkeologu që i drejton. Nuk ka asgjë sekrete, por ne e kemi të ndaluar ti publikojmë zbulimet. Unë gjithashtu jam arkeolog. Nuk guxon askush të fotografoj, dhe ju këtë e dini. Jo, ky nuk është një qytet i lirë. Nuk është. Është një koloni romake. Nuk ka mbishkrime se këtu kanë jetuar ilirë. Nuk ka prova. Kjo është varianti më i ri i shkencës. Po mirë tani, kjo është shkenca, se kush mund të shkruaj çfarë të dojë? To e nauka ta. Jo, nuk bëhet shkenca kështu. Çuditërisht askush nuk na ndalon të filmojmë qytetin e lashtë, por nëse kërkon të bësh të njëjtën gjë me pllakat, nuk lejohet. Kjo është jo pak e çuditshme. Megjithatë, ajo që të bën më shumë përshtypje lidhet me qëndrimin e arkeologut Maqedonas. Ai e mohon faktin se Shkupi ka qenë një qytet i lirë. Madje shkon edhe më tej, kur thekson se nuk ka prova për ekzistencën e ilirëve në këto zona. Ta quash të qëndrim si radikal është pak. Madje edhe më skandaloze është fjalia e tij e fundit, ku thekson se shkenca është e tillë dhe se kushdo mund të shkruaj çfarë të dojë. Askush nuk e di se sa objekte
monumentet të tjera arkeologjike fshije në këtë vend, sepse gërmimet kanë qenë gjithmonë të pakta. Por, që ky qytet është i lirë, një qytet dardan, kjo si shtregojnë faktet nuk mund diskutohet. Për fat me sa duket, të vënë ballë presionit të madh të mediave dhe opinionit publik, rreth 60 minuta më vonë, autoritetet vendosin t'i shpalosin zbulimet, duke i dhënë të drejtën gazetarve dhe operatorve t'i fotografojnë e filmojnë, përfshirë pllakën me mbishkrimin Dardanus. Kemi të bëjmë me një pllakë varri, që sa kuptohet i është kushtuar mes shekujve të dytë dhe të tretë, kjo pret ende të qartësohet zyrtarisht, një njeriu të quajtur Epikrat, biri kraterit, që jetoi 47 vjet. Bashortja e tij Tyke, bashkë me djemt, i ka ndërtuar këtë monument. Njëri prej fëmijëve, ndoshta më i riu, emri i të cilit dallohet qartësisht, ishte Dardanus. Por përse ishte kaq e vështirë të publikohej më parë kjo pllakë? Çfarë po ndodh? Vërtet në gërmimet vetëm pak më tej, në nekropolin e qytetit të vjetër të Shkupit. A mundet që mungesa e plotë e transparencës të çojë në shkatrimin apo mbulimin e mjaft zbulimeve të tjera? Çfarë do të ndërtohet në këtë vend dhe a duhet të lejohet diçka e tillë? Po, rastishëm se ende ka për shumë pjesë për të cilat duhen të jenë të eksploruara apo të gërmohen gërmime arkeologjike. Çfarë po realizohet atë vend? Në atë vend po realizohet gërmime arkeologjike, të cila është një nekropol, pra vareza. Ka vareza gjithçfarë si vareza normale në atë kohë, kur kanë qenë me tjegulla, me gur, me epitafe. Kjo është kërkesa prej institutit për konservim, se është pronë private që të bëhen hulumtimet shkencore, që nesër ajo pjesë të pastrohet. Sipas drejtorit të Drejtorisë për Mbrojtjen e Trashëgimisë Kulturore, Ariana Slanaj, ligji përkatës në Maqedoni nuk i lejon filmimet gjatë gërmimeve arkeologjike. Kjo është arsyeja, siç ai thekson, për të cilën mediat janë penguar të bëjnë diçka të tillë. Institucioni që ai drejton nuk ka të drejtë të jap ose jo leje për ndërtim, por vetëm për kërkime arkeologjike. Aktualisht po gërmohet apo jo nga arkeologët në atë vend? Po, arkeologët prej Qendrës Konservatoriale të Shkupit, po. Ka arkeolog shqiptar? Urdhno? Arkeolog shqiptar? Për momentin nuk e di këtë informatë, se unë jam prej drejtorisë të trashëgimisë kulturore këti vendit, për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore, në aspektin nuk e di sa janë shqiptar apo sa janë maqedon. Raportin. Fakt mbetet se për pllakën e zbuluar me mbishkrimin Dardanus, njoftimi nuk ka ardhur nga autoritetet që kryejnë gërmimet, por nga njerëzit e thjesht, që pasi e kthye në virale, duke e shpërndar në rrjetet sociale, fotografinë e një banori të zonës, vunë në lëvizje mediat shqiptare, e më pas, ato me ngulmimin e tyre, institucionet përkatëse. Unë njoftuam prej medijave cila doli një fotografi cila nuk është me ligj në rrjetet sociale Facebook dhe me njëherë mbas dolim në teren edhe me inspektoriatin ton edhe me ekipet tona në njoftuan se është bërë një dam në aspektin e fotografisë daljes në internet, në këtë rast në Facebook, dhe u bo virale shumë e madhe, kishte shumë klikime, shumë interesime, dhe ndjesia e popullatës që diçka po mshihet, apo pra gjitha këto gjana mund t'ju sigurojnë në aspektin se askush nuk mund t'a mohoj se kjo është pjesë dardane. Autoritetet pranojnë se e gjithë zona përreth vendit arkeologjik të Shkupit të Vjetër, ku ndodhemi, është e rrethuar me vareza, të cilat i korespondojnë shtrirjes së madhe që ka patur në kohët e lulëzimit të saj në lashtësi kjo qendër. Por nga krau tjetër, duket se këto të dhëna nuk i kanë penguar projektet që synojnë
ndërtimet moderne, mes të cilave edhe në vendin ku është gjetur pllaka, me mbishkrimin Dardanus. Sipas të dhënave, nga autoritetet vendore të komunës Karposh, aty është dhënë leja për një ndërtim, por mungesa e transparencës e bën të vështirë identifikimin e qartë të tij. Drejtoria për mbrojtje në trashëgimis kulturore i jep lejet vetëm për gërmime arkeologjike. Nesër, çka do tjetë aty? A do tjetë park? A do tjetë një, nuk e di, a do tjetë një stadium, një fabrik, një, nuk e di, ata edhe nuk du të din. Që se më pytni personalisht, po nuk kisha pas dëshirë që të ndërtohet aty, ajo duhet të ruhet që mës të dalë që të keq kuptohem. Dëshirat personale është diçka tjetër, mirë po ligji është për momentin ky që është. Në të gjithë hapësirën përreth, janë bërë ndërtime, pa marë parasysh se kjo është një zonë arkeologjike, njëjtë edhe me lejen më të fundit, e cila doli jashtë kontrolli, për shkak të publikimit të fotografisë. Nëse nuk do të ishte për të, shumë gjëra do të kishin kaluar në heshtje. Por a ka një rrezik të vërtet për deformimin e historisë? Vetëm pak minuta pasi realizojmë intervistën me drejtorin për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore, ftojmë për një të tillë edhe drejtuesin e gërmimeve. Arkeologu Maqedonas disa herë kërkon të largohet, por teksa i themi se do ta pyesim për gjëra fare minimale, pranon ti përgjigjet shumë shkurt pak pyetjeve. Sipas gërmimeve tona deri tani, rezulton se këto varreza datojnë nga shekulli i parë në shekullin e 5 të erës sonë. Këto janë varrezat e shkupit të vjetër, kolonisë romake. Sipas gërmimeve janë të çdo periudhe të kësaj kolonie. Çdo varë është i dokumentuar dhe punohet sipas metodologjisë përkatëse. Por si i përgjigjet drejtuesi i gërmimeve arkeologjike pyetjeve nëse këto varre janë ilire dhe nëse në këto zona jetonin në lashtësi ilirët? Cili është qëndrimi i tij? Jo, janë varre romake. Romake është mënyra e varrosjes. A kanë qenë ilir, Dardan, nuk mund ta dim. Ky tip i mënyrës së varrosjes është në të gjithë Ballkanin përgjatë kësaj periudhe, romake. Sipas nesh janë varre romake. Nuk e di nëse këtu jetonin ilir. Nuk e di sepse nuk kemi të dhëna. Ne punojmë për qytetin e Shkupit dhe Erethina. Dhe në këtë zonë që po punojmë momentalisht për ilirët, si ilir, nuk kemi asgjë. Qëndrimet e tij janë të njëjta me ato të arkeologut të parë që ne biseduam. Për shkak të dokumentave të shumta, ata nuk e mohojnë dot faktin se Shkupi ka qenë kryeqendër e fisit ilir të Dardanëve. Por këtë arkeologët Maqedonas e lidhin me koloninë romake dhe jo me popullsinë vendase. Sipas tyre, nuk ka prova që ilirët kanë jetuar këtu. E ato, ato, ne, shosit ishi. Lare, ke pullu të me. Intervista ndërpritet si pasojë e telefonatave të shumta, që merë drejtuesi gërmimeve arkeologjike. Sipas tij në vendin ku ato po realizohen, ka mbërritur policia, ndaj edhe duhet të largohet me njëherë. Disa minuta më pas, mësojmë se për shkak të mungesës së disa dokumentave, gërmimet janë dalur. Procedura kërkon që pas studimit të objekteve të ndryshme, që dalin nga gërmimet, një komision të vendos se në cilin muze apo qendër arkeologjike ato duhet të ekspozohen. Masa dërmuese e tyre shkojnë ose në Muzeun Arkeologjik të Maqedonisë ose në atë të qytetit të Shkupit. Të dy ndodhen në kryeqytetin e Maqedonisë së Veriut. Nga këtu do të vijojmë kërkimin.
Por si ruhen objektet ilire në muzeun e Shkupit? Për ta kuptuar këtë, duhet ta vizitojmë, por parën sy. Ky është Muzeu Arkeologjik i Maqedonisë, ku sillen objektet më të rëndësishme të zbuluara në territorin e këtij vendi. Po përpiqemi të gjejmë diçka që lidhet me Ilirët. Në disa kate të shpërndara e vendosura me kujdes, qëndrojnë objekte të shumta, nga periudhat prehistorike tek ato të lashtësisë e mëtej të mesjetës. Çuditërisht, në asnjë prej tabelave sqaruese të tyre, nuk ka gjurmë të Ilirëve. Pra e thënë më thjesht, sipas asaj që pasqyrohet këtu, nuk ka qoftë edhe një objekt të vetëm të zbuluar në zona të ndryshme të Maqedonisë së sotme, që ti përkas popullatës ilire. Edhe pse Dardanët, Dasaretët, Enkelejt, Lynkestët, Pirustët, Pajonët e Meradh ishin fise ilire që jetonin në Maqedoninë e sotme, asnjë rradhë si ilir nuk u kushtohet. Edhe nëse ndonjë prej tyre përmendet, siç janë Pajonët, ata trajtohen si Maqedon. Në një hapësirë të muzeut janë vendosur pak objekte mesjetare që i përkasin asaj që njihet në Shqipëri si kultura e Komanit. A thuaj se historia e shqiptarëve fillon vetëm në mesjet. Të gjendur përballë një realiteti thuajse të pabesueshëm dhe antishkencor, për të mos gabuar, kërkojmë ndihmën e një prej historianëve që shërbejnë edhe si ciceron në muze. Sigurisht, nuk i paraqitemi si gazetar, por si vizitor të thjesht. Duam të kuptojmë edhe zyrtarisht nëse ka diçka ilire në këtë muze. Përshëndetje, si jeni? Dolim të pyesni nëse ka diçka ilire këtu në muze. Jo, këtu nuk ka asgjë ilire. Nuk ka asgjë? Nuk ka. Ka patur sipër mbaj mend disa gjëra, një përkrenare ilire. Ah, e keni fjalën për helmetën që ka qenë në katë të dytë, por ajo nuk ka qenë ilire. Ka qenë helmet maqedonase. Për fat, helmetën për të cilën pyetëm zonjën, ne kemi filmuar përgjatë një dokumentari, të realizuar rreth 7 vjet më parë në Shkup, ku ndalëm me kamera të fsheta, edhe në këtë muze. Madje, edhe ciceroni i kohës, që ishte shqiptar, me pohimet e tij, na bëri të kuptojmë jo pak nga mënyra si prezantohet historia në këtë muze. Për krenare në këtë vizitë të fundit nuk e gjetëm, sepse sipas punonjësve të muzeut, në disa pjesë po kryhen punime të ndryshme. Edhe nëse do të ishte, ajo do të na paraqitej, siç theksoi edhe zonja, si përkrenare maqedone. Pra sipas ciceronëve, në muze nuk ka asnjë objekt i lirë. A thuaj se nuk ekzistojnë. Nga Muzeu Arkeologjik i Maqedonisë, po shkojmë drejt Muzeut të Qytetit të Shkupit, ku siç na u tha, ka objekte të tjera arkeologjike, më pak të rëndësishme. Janë jo larg njëri tjetrit, pjesë e të njëjtit qytet, thjesht të vendosura në lagje të ndryshme. Ndoshta, atje do të gjejmë diçka që të lidhet me Ilirët.
ndryshe nga tjetri. Ky është një muze i vogël, me objekte arkeologjike që janë të vendosura në një pavion të tij. Megjithatë, të dy në një pikë ngjasojnë. Edhe në muzeun e qytetit të Shkupit nuk ka asnjë gjurmë të lirëve. Askund nuk shkruhet për ta, objektet e shumta nuk lidhen me popullatën ilire, dhe tekstet sqaruese nuk përmendin as kërkund popullatën autoktone vendase. Pra, ashtu si në Muzeun Arkeologjik të Maqedonisë, edhe në Muzeun e Shkupit, ata duket sikur nuk kanë ekzistuar asnjëherë përgjatë historisë. Por si qëndron e vërteta, duhet i rikthehemi dokumentave, të dhënave, madje edhe vetë dëshmive arkeologjike, jo vetëm nga qyteti i vjetër i Shkupit, por edhe nga Kështjella e të gjitha zonat përreth saj. Edhe është një mbretëri që krijohet relativisht herët, që në shekullin e 5 kemi të dhëna dhe konsiderohet si lirë, është Herodoti që përmend në pjesën më veriore të Dardanisë, që është afërsisht nishi sotëm, vendos ilirët, jemi në gjysmën e dytë të shekullit 5 para erës sonë, e pastaj kemi zhvillim qytetërimit. Pra është një shtet që ka krijuar një imazh i cili është keq interpretuar, sikur është një shtet i bazuar në marrëdhënie fisnore, që ishte një shtet, po themi, çetash, në fakt kemi shtet shumë të organizuar dhe me një bazë ekonomike që janë qytetet dardane që mbeten për të eksploruar. Shkupi, me një filles shumë më të hershme, dokumentohet se në shekullin e 4 para erës sonë u bë kryeqendër e fisit i lirë të dardanëve. Gjithmonë ka pasur dy mendime: nëse qyteti i vjetër ka lindur në brendësitë të Kështjellës apo fare pa kilometra më tej, ku ndodheshim më herët. Në çdo rast, distanca është fare e vogël dhe gërmimet arkeologjike kanë qenë të pamjaftueshme për të dhënë një përfundim të saktë. Megjithatë, fakti që jetohej nga ilirët nuk është vënë kurrë në diskutim për një kohë të caktuar as nga vetë arkeologët e historianët slav. Për të thënë vërtetë, nuk kemi Maqedoni, Maqedoninë e sotme në veriut. Ka qenë Dardani, Lynkesti, Dasareti dhe Penesti, që është gjithë lugina e sipër me Vardarit, me Tetovën dhe Gostivaren. Themi, dardanët nuk u pushtuan nga si forcë, edhe vetë lufta e romakëve për të pushtuar Dardaninë është një luftë gati 200 vjeçare. Në tërsi, Shkupi plotësisht është Dardan. Ka qenë epiqendër, ka qenë kryeqendër, aty ku është drejtu shteti. Edhe unë konsideroj se aty ku është koka, ku është trurë ashtu dhe zemra një shteti, edhe në shteti modern, qoftë ajo. Në vitin 1921, Enciklopedia Popullore Serbe e konsideron Shkupin një qytet të themeluar nga Dardanët. Po kështu një vit më pas, në 1922, në botimin Serbia Jugore, shkruhet se banorët e këtij territori kanë qenë Dardanët, bitë i lirëve. Në gërmimet e kryera, në vitin 1953, në ndritimin e dyshes Kockova-Slavska, u vërtetua se nën themelet e Kështjellës së sotme fshihet një pjesë dhe kulturë shumë më e herët. Kjo ishte vetëm një ndër arsyet që edhe gërmimet u ndërpren. Edhe vetë Maqedonasit në këtë gazetë të 28 majt 1967, e cilësojnë Shkupin një qytet i lirë, madje edhe emrin e tij të tillë. Gazeta i referohej të dhënave që kishin sjell gërmimet e vitit 1966, drejtuar nga arkeologu Živojin Vinčić, i cili ashtu si të tjerët e lidh të gjitha hapësirë natyrshëm me popullatën ilire. Edhe këtu shihen provat materiale që janë të pakontestueshme në kontinuitet që i kemi varrezat. Ato varrezat ku janë? Shtrut pyetja. Me thonë, ajo është shumë logjike dhe neve fati mirë i arkeologjisë është për shkak se në çdo shtresë depozitohen shtresat kulturore. Shkupi i vjetër
u pushtua nga romakët, diku në shekullin e parë para erës sonë, dhe këtu vendosën legjionet ushtarake. Ashtu si më parë, ky qytet jo vetëm e ruajti rëndësinë e tij, por edhe e forcoi më tej. Romakët i njohën pozitën dhe i forcuan statusin si kryeqendër e provincës së Dardanisë. Është kjo periudha në të cilën bazojnë qëndrimet e tyre arkeologët maqedonë, duke pretenduar se këtu nuk ishte asgjë ilire, por gjithçka lidhej me romakët. Po themi në historiografinë romantike që karakterizon akoma, për shembull, gjithë historiografinë serbe edhe maqedonisë për fatkeq, është teza për të eliminuar Dardanët, për të zhdukur Dardanët. O romanizohen sipas një kategorie vuliçe dhe kudion të tjerë i tregojnë si të romanizuar dhe pra si rrjedhim i lirë të zhduken dhe kjo e mundësi pastaj për t'i treguar slavët që vinë shekullin e 6 që vinë në një vend të zbrazur, një vend pa identitet. Nëse instalohet pushteti romake dhe administrata romake, ajo popullati ka shërby që asoj administrate. Edhe asë njëherët nuk kanë pru administrator, po i kanë rekrutu për vetë për jashtim të raseve të specialistëve tjerë, edhe sidomos të sistemi taksave, edhe ata që kanë menaxhu thjesht me ekonominë e vendit kanë qenë të dërgum nga perëndoria romake, jo të tjerët funksionojnë njëjtë, edhe në asnjë vend. Nuk mundi me thënë që është latinizu një pjesë asnjë vend, as Dardania, as Trakia, as Greqia, asnjë vend. Edhe vetë arkeologët e historianët italian theksojnë se qendra i ka fillesat që në shekullin e 12 para erës sonë, pra shumë herët se romakët të dukeshin në këto anë. Sigurisht ajo mori formë pushtimin e tyre, por mbi bazat të mëhershme të një mbretërie si ajo Dardane, e cila për disa shekuj renditej ndër më të fuqishmet. Jo më kot, edhe romakët e quajtën provinca e Dardanisë, jo vetëm duke e ruajtur emrin, por duke ja fuqizuar, sepse popullata ishin Dardanët. Fati është që në Shkup, edhe në afërsi të Shkupit të qyteti vjetër, se te Kalle, ku është ndërtu kjo dhe kaloj e Shkupit aty, është morë epiqendër fillimisht, nuk janë kryë gërmime të mjaftueshme, ajo pjesa që konsideruat të Shkupi antik, që po e përmendi ju, as 2% nuk është të gërmume. Dhe me thonë, duhet me pritash edhe një kohë, se këto janë thjesht spekulime. Shkupi pas shekullit të 4 të mëtej, u përballë me sulme të ashpra, të avarve, hunve, slavve me radhë, por në asnjë moment përgjatë historisë nuk e ndryshoi strukturën e popullatës. Në fakt, dëmtimet më të mëdha dhe projektet me ndryshime strukturore kanë nisur në shekullin e 20 dhe vijojnë edhe sot në forma të ndryshme. Përse këto vende arkeologjike nuk gërmohen plotësisht? Cila është arsyeja që në shumicën e territorit ku shtrihen vendprejet janë ngritur ndërtesa të ndryshme? A duhet lejuar të vijojnë ndërtimet në vendin ku janë zbuluar vendprejet më të fundit? Përfshirë edhe ajo me mbishkrimin Dardanus. Pse punimet janë kaq hermetike? Dhe cila është arsyeja që arkeologët shqiptar nuk përfshihen? Absolut jo, kjo është gjitha konventat ndërkombëtare e kanë ndalume. Tash njëve kemi konventa Granadës, e kemi konventa për trashëgimi arkeologjike, konventa për trashëgimi arkitekturore, konventa për trashëgimi të lojshme, edhe gjitha konventat, edhe konventat e UNESCO-s, edhe konventat e IKOMOS-it, e IKROM-it, edhe gjithë mekanizmat tjera që merren me trashëgimi kulturore e kanë rrëfësisht ndalume. Arkeologjia shqiptare dhe sot vazhdon të jetë objektive. Çdo gjë që zbulohet, botohet. Është slave, është greke, është latine, por në vëllimin e përgjithshëm ne nuk kemi pse ta krijojmë atë që është realitet. Ktu që nga ilirët e deri ditë e sotme nuk ka pas ndryshime të mëdha etnike. Është i njëjti popull. Për shumë prezente e medjes në gërmim, vajt një arkeologu është e drejt autor, është një sojtë sikur, një piktor, për një piktur. Zakonisht, arkeologu është i interesuar që çdo
çdo çast i gërmimit të dokumentohet. Ju keni parë që të gjithë arkeologët shqiptar gëzohen kur i shkon media. Para se të largohemi, na njoftojnë se punimet kanë rinisur në vendin ku u zbuluan vendprejet. Vetëm kaq mund të themi, sepse brenda tyre ende askush nuk lejohet të hyjë zyrtarisht. Çfarë po ndodh në brendësitë të këtyre gërmimeve? Sa të pavarur mund të jenë arkeologët të cilët mohojnë plotësisht ekzistencën e ilirëve në këto zona? Sërishmi edhe ditët e fundit, përfaqësuesit shqiptarë në strukturat shtetërore në Maqedoni theksuan se gjithçka do të shkojë siç duhet dhe të gjitha zbulimet do të dërgohen në muze. Por në cilin? Në ata që nuk kanë asnjë gjurmë të tyre, të ilirëve? Atje ku mohohet çdo ekzistencë e ilirëve? Ku do të shkojnë këto zbulime? Dhe kush garanton që përpara ato nuk do të dëmtohen? Përpara se të largohemi, kemi mundur të sigurojmë disa pamje ekskluzive të punimeve që po kryhen në Varezë. Edhe pse me vështirësi, shumë element dallohen lehtësisht. Në qendër të qytetit në njërin krah qëndron Aleksandri i Madh, në tjetrin baba i tij Filipi i dytë, pastaj nëna ilire Olimpia, më tej një tjetër ilir Justiniani i parë. Pra sheshit ndodhet edhe cari Samuil i Bullgarisë, po kështu edhe car Dushani i Serbisë. Një mori e pafundme me shtatore të përmasave të ndryshme ngrihen kudo, por askush, qoftë një historian, studiues, arkeolog, apo qytetar fare i thjesht, e ka të pamundur të kuptoj se çfarë lidh të gjithë këta me njëri tjetrin në këtë shesh të Maqedonisë së Re. Ndoshta një identitet i trazuar dhe asgjë më shumë. Një fakt është i sigurt, në momentin kur nacionalizmi ekstrem kalon mbi shkencën, duke mbytur faktet, ajo gjithçka mund të quhet, por vetëm shkencë jo. Dhe historia në këtë formë nuk bëhet. Për gjumë shqiptare nga Shkupi, Marin Nema.